Ishte një premte e zezë ajo 28 marsit 1997 në portin e Sarandës. Një grup kriminal I qytetit që në atë kohë të kaosit bënin ligjin, vendos të sekuestroj dhe të mbush me njerëz të dëshpëruar një anije të ndryshkur sovjetike, quaj Kateri I Radës. Kateri I Radës kishte në rregullore se duhet të mbajë një ekuipazh maksimal prej 10 marinarësh, pra s'mund të mbante më shumë. Ishte një kater silirus I vjetër I shndërruar në anije patrullimi, por pengmarrësit e saj e dërguan në Vlorë dhe nga porti I qytetit ku njerëzit largoheshin me vrik nga tmerri 97-s, kjo karrocë deti u mbush me plot 142 persona, burra, gra e fëmijë, praktikisht familje që donin të largoheshin nga ajo situatë frikshme. Nisja nga Vlora u bën në orën 16 të 28 marsit 1997, pas një ore çerek udhëtimi, përkatësisht në 17:15, kateri I Radës u pikas nga fregata e ushtrisë italiane Zefira, që kishte për detyrë të patrullonte ujrat italiane, ujrat tona dhe ato ndërkombëtare për të penguar largimin masiv të shqiptarëve në Itali. Zefira patrullonte deti në bazë të operacionit Flamujt e Bardh, e cila kërkoi pas sukses ta kthejnë mbrapsht anijen e vogël shqiptare. Më pas, anija italiane lajmëroi qendrën detare në Rom. Një vit më parë, qeveria italiane Romano Prodit dhe qeveria shqiptare Aleksandër Meksit, por që ishte në ndrejtimin real të Sali Berishës, kishin arritur një marrëveshje për të vendosur një bllokadë detare, si ajo që ndodh sot në Libi dhe vendet e Afrikës Veriore, për të ndaluar emigrantët. Nga Roma vjen urdhri për të aplikuar të gjithë protokollet e parashikuara nga marrëveshja dyshtetërore, të ndjek refugjatët dhe t'i kthejnë në ujrat e vendit të tyre me çdo kusht. Italianët donin të jepnin një mesazh të fortë që të bënte jehone opinionin publik, siç bën të ditur në librin e tij Mbytja e anijes, gazetari I njohur italian Alessandro Leo Grande, që tani nuk jeton më, nga kufjet e radiove dëgohet urdhri prej sallës së komandës së Tarantos: "Bëni të ditur atyre bastardëve kush jemi ne. Ndiqini, ndiqini." 10 minuta më vonë, anija shqiptare që mund të udhtonte në maksimum 10 nyje detare, afro 19 km në orë, merret në mbikëqyrje nga një tjetër anije italiane, Sibilla, një anije moderne e gjatë 87 metra dhe një fjalë fundit e teknologjisë, e armatosur deri në dhëmb me topa, artileri të fjalës së fundit, tuba silurësh, kundra-ajror, radar të fuqishëm të gjitha llojeve. Kishte të instaluar raketa Albatros dhe sistem në New York të identifikimit të nëndecëve, pra ishte një makinë vërtet lufte. Kishte shpejtësi 2 herë gjysmë më shumë se sa motovedeta shqiptare, por edhe përballë kësaj makine lufte, pasagjerët e katerit të Radës nuk u kthyen mbrapsht. Ata ishin gati të vdisnin për një jetë më të mirë. Nuk donin të ktheheshin në Shqipëri për asnjë arsye. Në orën 18:45, Sibilla, për t'i friksuar shqiptarët, I afrohet anijes 7 metra largësi, e kjo prodhoi një stuhi e dallg aq të madhe sa solli një tmerr. Deti ishte aq I vrrullshëm, saqë nga kjo afërsi bën që bashi I Sibillas të godiste anijen shqiptare. Katër refugjatët e parë u shtypën nga kulla e komandës, ndërsa një tjetër u hodh në det nga përplasja. Bashi I Sibillas goditi dhunshëm kiçin e katerit të Radës, duke u fërkuar me këtë të fundit që çoi në përmbysjen e anijes shqiptare. Një katastrofë. 84 të mbytur, të gjetur, ndërkohë që numri I vërtetit të vdekurve ishte 108, por që sugjeton trupat, nga të cilët 31 ishin të mitur 9-16 vjeç. Vetëm një fëmijë shpëtoi nga ajo katastrofë, Elvis I Sufi. Kjo është kronika një tragjedie të madhe, një katastrofe njerëzore që deri më sot nuk ka marrë asnjëherë përgjigje, edhe pse janë dënuar Fabrizio Laudadio, komandanti Sibilla me 2 vjet burg, dhe Namik Xhaferi, komandanti I kateri I Radës me 3 vjet. Gjykata dëmshpërbleu me 20.000 euro viktimat dhe 13.000 euro të shpëtuarit. Dënimi I komandantit të Sibillas, Fabrizio Laudadio, u konsiderua nga të djathtit italian si një shitje prej qeverisë së majtë dhe drejtësisë, si një tradhti ndaj tij, pasi u gjykua si kriminal. Por kjo tragjedi ka edhe një aspekt politik. Qeveria e Romano Prodit, atëherë në fuqi, mori pjesë në funeralin e viktimave të Otrantos, por nuk kërkoi falje, jo për gabimin, por për arrogancën që trupat e saj qeveritare kërkonin të merrnin hak ndaj bastardëve të Vlorës që luftuan italianët në vitin 1920. Kjo tragjedi ka dy anë të medaljes, atë të logjikës imperialiste të Italisë ndaj Shqipërisë, por edhe sjelljen arrogante ndaj refugjatëve që shkelin ujrat e BE-s. Pas tragjedisë Otrantos, asnjëherë nuk ka ndodhur që një anije italiane të sulmoje godas një varg refugjatësh, e kjo katastrofë njerëzore shërbeu si kufi I sjelljes dhe ndaloi këtë mënyrë që italianët e kishin përdorur me barbarët që preknin kufit e tyre. Janë 108 jetë të humbura, të cilët nuk meritonin të vdisnin, e në gjykatën e apelit të Brindizit, si bazë e vendimit është edhe marrëveshja mes qeverisë italiane dhe asaj shqiptare të kohës, ku bëhet e ditur që anijet italiane mund të ndalojnë me forcë varkat e ardhura nga Shqipëria. Po forca, përfshin edhe vrasjen, siç ndodhi me katerin e Radës? Ja, kjo nuk është hetuar dhe vlen që të bëhet sa më shpejt objekti I hetimit të SPAK. Tragjeditë shqiptare janë të pafundme, Gërdeci, 21 janari, 9 janari e të tjerë, por në 28 marsin e vitit 1997, vdiqën 108 persona,
61 prej tyre fëmijë. Dikush duhet të mbajë përgjegjësi. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.